Një aksident i mori jetën një gruaje 55 vjeçare paraditën e të premtes në fshatin Stropsk të Pogradecit. Aksidenti u shënua paraditën e sotme në aksin rrugor midis fshatit Stropsk dhe Bregosht, ku 55 vjeçarja ka rënë nga karroceria e mjetit tip Mitsubishi, duke gjetur pak më vonë edhe vdekjen. Menjëherë sapo ka konstatuar rënje nga karroceria të 55 vjeçares, drejtuesi i mjetit e ka nisur atë për në spitalin e Pogradecit, por pak minuta më pas, pasi mbriti 55 vjeçarja, ndroi jetë pasi kishte humbur shumë gjak. Sipas të dhënave të policisë, viktima është Mimoza Spajerllari, 55 vjeçë, dhe në momentin e rënjes nga karroceria e mjetit, ajo ka qenë ulur mbi këtë arkë që ndodheshin në pjesën e pasme të mjetit. Mjeti tip Mitsubishi me targë AA183MG drejtohej nga shtetasi Altin Spaho, i cili pas ngjarjes u shoqëruar në komisariatin e Pogradecit. Në vendin e ngjarjes mbriti grupi hetimor i ngritur nga policia, i cili nisi edhe hetimet për zbardhjen e rrethanave të këtij aksidenti. Paraprakisht, dyshohet që mjeti të ketë devijuar me shpejtësi në kthesë dhe përpasoi 55 vjeçarja ka rënë nga karroceria. Megjithatë, do të jetë grupi hetimor ai i cili do të japë edhe detajet mbi aksidentin, dhe nëse konstatohet që rënja e gruas të ketë ardhur nga pakujdesia e drejtuesit të mjetit, ky i fundit rrezikon të mbetet në qeli.